Ne nuk planifikonim të bënim një fëmijë të tretë. Ndodhi si rezultati një dite gushti që binte shumë shi. Binte shumë shi dhe kalamaj nuk ishin, i kishim çuar, ishin të hallat për drek. Dhe ne do vendosnim ose të rinim në shtëpi, ose të dilnim të bënim diçka, vendosëm të rinim në shtëpi dhe rezultati është vajza jonë. Përshëndetje të gjithëve, ja ku jemi me mamë, sot do t'jemi me mami Neda Vallukun, mamin e 3 fëmijëve tashmë. E kishe menduar veten mami të 3 fëmijëve? Asnjëherë. Pse? Jeta ime në moshë madhore, sidomos në pjesën e familjes, është krejt e kundërt e asaj që unë kisha imagjinuar kur kam qenë fëmijë apo adoleshente. Si e kisha imagjinuar? E kisha imagjinuar një njerëz që do i shkonte deri në fund studimeve, deri në fund pasioneve për leximin, për studimin, dhe sigurisht shumë karrierë. Dhe pasi mund të kisha një lloj ngopjeje nga karriera, do kisha nisur jetën familjare. Dërsa mua më ka ndodhur invers, më ka ndodhur e kundërta. Pra unë pata fatin një njeriu në jetës shumë e re, që 20 vjeç, funksionoi. Nuk kemi pse shumë gjë e bukur. Funksionoi dhe fillova familjen paralelisht duke mbyllur studimet, po, edhe sigurisht duke filluar punësimin, ai punësimi 8-4 që edhe ajo ka shumë rëndësinë vet për disiplinën e punës etj. Dhe tani që janë 3 fëmijë, tani mendoj se kam filluar një rrugtim që e kam undërruar gjithmonë edhe që po më shijon shumë, por e bukur është që kam dhe suportin e 3 bebave që e kuptojnë punën e mamit dhe mungesën e mamit, ai sa është, se nuk mund të themi që se normalisht janë edhe të shpërndar në shkolla tani, domethënë, kështu që secili. Po ai sa është, sepse nuk mendoj që përfshihem të nënat që kanë shumë mungesë të madhe në shtëpi. Tek fëmijët. Sa vjeç ke qenë kur e ke bërë çuar e parë? 24. Okay. Unë kam festuar 3 ditëlindje shtatzën me. Ashtu? Po. Domethënë kanë qenë 3 ditëlindje kur ata kanë qenë u them të barku mamit. Te ka zënë pra shtatzëni. Po. Kam qenë 24 me djalin e parë, 27 me djalin e dytë, edhe 32 me Suzin, me gocën. Okej. Dhe di ç'më ndodhi Rinda, më vjen keq që me vajzën, domethënë me mënyrën se si e perceptoj sot momsin, i bëj llogarit. Dhe kur vajza do jetë adoleshente, unë do kem hyrë në një moshë që do kem një çika të nevojën për të qetësuar vetë, për të patur një cikon time, mendoj pjesën e perimenopauzës, po thua ti, po kuptoj. Po unë mendoj mos shqetësohesh fare për këtë pjesë, se ke kohë. Ke kohë. Se ndonjëherë thon hape mbyll sy të vjen ajo mosha 50, por gjithsesi unë mendoj që ke kohë dhe koha ka ndryshuar dhe ju përshtateni kaq mirë dhe ne përshtatemi kaq mirë me fëmijët tanë, sepse jemi edhe gjithë e kalojmë kohë me ta, dhe rritemi me ta në të njëjtën kohë, kështu që besoj që nuk duhet shqetësohesh për këtë pjesë. Na fut edhe në shqetësimin që kemi bërë pak më vonë pastaj. Gjithsesi, më trego pak rrugtimin tënd në Sergjin. Momentin e parë kur ti e morë vesh ishe shtatzën, ishte diçka e planifikuar, ke bërë gjërat me radhë. Po, ishte diçka e planifikuar, ne ishte konteksti që e prisnim e donim, por rasti nuk ishte pra rasti që ne e prisnim aq herët, për shembull, aq shpejt edhe ka qenë pak lajm që na kapi pa përgatitur. Okej. Na kapi pa përgatitur, ka qenë emocion shumë i madh. Ka qenë mua më ka ndodhur një gjë shumë e çuditshme. Jam ndier që në momentin e parë që kam marrë vesh që isha shtatzane dhe isha në pritje të një fëmije, jam ndier nën që në atë moment. Pra e absorbova një gjë shumë natyrale, një gjë shumë normale, sikur e kisha dëshiruar prekosh, thjesht nuk e kisha kuptuar. E kam patur patjetër pak më të vështirë tranzicionin nga një fëmijë në 2. Dhe po ishte më e thjeshtë nga 2 në 3 pastaj? Është e habitshme për ta thënë, nuk ma beson njeri, po. Nga 2 në 3 është shumë herë më thjesht, pak në përvojën time. Mund të them me plot gojë që viti ku Sergj lindi ka qenë viti më i lumtur i jetës time, po. Një emocion i jashtëzakonshëm. Patjetër i ngatëruar pak edhe me frikë edhe me pasiguri
ne të dy kemi qenë gjithmonë bashkë për të rritur fëmijët, sigurisht kemi patur shembuj shumë të mirë vërdall. Ogreni, motrat e tij, unë motrën time, e cila është bërë nën përpara me, motra ime e madhe. Dhe pak nga përvoja e tyre munduam t'i adoptonim edhe ne në rritjen e djalit. Dhe ne kemi bërë gjitha bashkë, mbaj mend komplicitetin për ta larë, për shembull për të bërë atë banjën e darkës deri 2 vjeçët ca ne kemi larë çdo natë. Çdo natë. Dhe ishte së bashku në së bashku, po. Edhe atëherë kishim Po kush e lau për herë të parë? E kemi larë në spital për herë të parë. Mamia, gratë jashtëzakonshme, mamit janë një nga profesionet më që unë mendoj që duhen më respektuar më shumë në vendin tonë. Gratë jashtëzakonshme që më mësuan si ta laja, si ta ndroja, si ta ushqeja me gji, si përballoja çdo gjë të mundshme. Dhe pastaj që në shtëpi kemi larë bashkë. Mbaj mend ato govatën që mos shkonim ta lanim sigurisht djalin në tualet, mund të ishte ftohtë, sa i ka lindur në dimër, dhe mbaj mend transportet e jashtëzakonshme që bënte Ogreni nga banjo në dhomë. Edhe për ta larë aty. Po shtatzanin e ka pas të lehtë, ka qenë nuk ka pasur në një surprizë apo pjesë? Jo, nuk ka patur surprizë. Unë besoj që një pjesë shumë e rëndësishme për ta përballuar shtatzanin mirë është dhe mindseti, pra mënyra se si ti qasesh. Dhe unë gjithmonë e kam patur qasjen shumë okay, pa përgëdhelje, por mendoj se ka qenë e gabuar. Është mirë të ndonjëherë përgëdhelesh. Pse mendon që pa përgëdhelje? Sepse di çfarë ka kuptuar pastaj me shtatzanit e dyta edhe të treta. Njerëzit, sidomos njerëzit e afërt familjes, krijojnë idenë që është e fortë, e bën, nuk ka asnjë lloj problemi, dhe shumë shpesh, sigurisht për shkakun tim, duke transmetuar këtë mesazh, ti jep idenë që nuk ke nevojë për ndihmë. Por dhe me zi kërkon, nuk të vjen ta kërkosh pastaj. Vetëm momenti që ke garkesën maksimale dhe ti kupton, unë jam shumë e lodhur dhe nuk po ja dal dot. Atëherë aty ti shpërthen. Ti shpërthen. Jo një shpërthim i madh, por kupton që nuk ke dhe ke nevojë për ndihmë. Dhe pastaj aty fillon dhe një kalvar tjetër që duhet të shprehesh dhe duhet t'i sqarosh të tjerëve që çfarë ndodhi. Sepse ti isha shumë okay, ti ja dole me të parin. Pra, çfarë problemi ka me një fëmijë të dytë që ti je nën për herë të dytë, më e rritur je, më e pjekur je, kur e ke bërë 24? Ne kuptoj, po. Pra, si isha nën dhe ja dole shumë mirë. Por ja që kur mundohesh të kopjosh, ose jo kopjosh, po duke qenë se ne jemi rritur me nëna që heroina, që e kanë konceptuar mëmsinë si sakrificë, kur mëmsia nuk duhet të jetë sakrificë, në mënyrë absolute. Zero. Mëmsia është një pjesë e gruas, nëse gruaja e dëshiron, nëse gruaja e zgjedh të jetë nën, të bëhet nën, dhe është një pjesë shumë e bukur që sigurisht ka lodhjen e vet, por më shumë ti ka bekimin edhe dashurinë. Dhe këtë gjë unë e kuptova me kalimin e kohës, kuptova që unë nuk doja të isha mami që sakrifikon të vetën për çdo gjë. Po, sigurisht nuk futem te njerëzit që vë veten gjithmonë plan të parë. Okej, është pak me natyrë kjo, por këtë e kam kuptuar që nëse unë nuk jam mirë, nëse unë nuk ndihem mirë me veten time, si rrethoj nuk mund të jem një nënë e mirë. A të ka ndihmuar dikush ta kuptosh këtë gjë, pra e folura qoftë edhe me Ogrenin, me bashortin, apo me një mikesh, apo me motrën, të ka bërë ty ta kuptosh këtë gjë, më thënë jo detyrimisht vet, kupton, sepse në ato momente kur ti sapo bëhesh nën, e ke pak të vështirë ta ndash këtë gjë, sepse thua apo bëj gjën e dur, qoftë për veten apo qoftë edhe për fëmijën njëkohësisht, edhe qoftë edhe kjo shkëputja, po bëj gjën e dur për shkëputjen që ti jap më shumë vetes time në këtë rast, të ka bërë ty të reflektosh dikush tjetër veç vetes? Shiko, sinjalet patjetër që ti i merr vetë, pra ti sinjalet e kupton, edhe kur komunikon mirë me veten, ti ke tendencën të jesh e sinqertë, të jesh e vërtet. Dhe kur ti merr sinjalet, edhe sidomos kjo më ka ndodhur tek tranzicioni nga një fëmijë në dy. Pra ne donim shumë një fëmijë tjetër. E donim, djali ishte 3 vjeç e pa bërë gjysmë, dhe papritur unë gjenda me 2 fëmijë të vegjël në shtëpi, një 3 vjeçar dhe një të sapo lindur. Dhe pavarësisht se nuk mund ta konsideroj postpartumin si një gjë të vështirë, pra unë për fat postpartumet i kam patur goxha të lehta, po.
kam patur, besoj ka qenë çështje fati edhe ndihme që kisha vërtet në aspektin psikologjik. Megjithatë, lindja e djalit të dytë më bëri më shumë të kuptoj që un kam nevojë që të merrem pak me veten time, të merrem pak me plagët e mia si njeri, edhe të bëhem një version më i mirë i vetes time, sidomos për hir të fëmijëve të mi. Dhe un kam bërë, e di që më ka ndodhur kur e kemi biseduar, ta kam treguar këtë gjë. Edhe mund ta ndajmë edhe me ndjekësit e tua. Javët e para kur Zai lindi, papritur unë bëra nga një nënë që isha shumë e lirshme me të madhin, shumë edhe ato frikra dhe pasigurit mundohesha t'i shtypja, të gjitha më dolën në pa me Zain, frikrat, pasigurit, një merak shumë i madh, çfarë mund të ndodhte. Dhe kujtoj që një natë kur po e ushqeja, pra po i jepja gji, më zë gjumi bashkë me çunin dhe shoh një ëndër. Dhe shoh një ëndër papën, më del papa Francesku që është ende sot dhe më hy në dhomë, edhe është një gjë shumë emocionale, shumë shpirtërore, se pavarësisht besimit fetar, papa është një figurë shumë e dashur për gjithë njerëzit. Unë kam patur fatin edhe ta shoh live, ta shoh kur ai erdhi vizitoi Tiranën. Dhe më futet në dhomë edhe e merr djalin, e merr Zain hopa, edhe më bëhet sikur po e kontrollonte, po e shihte, po e vizitonte. Pra një pap me gjithë atë mirësinë e tij. Është ai momenti që ti jep bekimin, që ti jep bekimin, po. Dhe pa folur, sikur më jep një mesazh, më thotë që ti mos u mërzit, sepse djali nuk do të jetë mirë. Dhe ajo ka qenë Orinda një goditje shumë e madhe emocionale. Pra unë isha e ndërgjegjshme dhe e ftohtë që është një ëndër, është një frikë që mua më del në një formë caktuar. Po hajde thuaja një mami. U zgjove në atë moment të dukë makt. Po, një gjë e tmerrshme, kujtoj që her pas here sigurisht nuk i dha shumë rëndësi në fillim, vetëm se kuptova që ditë pas dite mendja më rrinte më shumë, fillova të bëhesha hiperprotektive me të voglin, nga dikush që e delegoja pak gjën, pra mu ta mbante te babi, ta ndronte, ta ndihmonte, i bëja çdo gjë vetë, dhe kjo filloi të kuptohej në shtëpi. Pra ishte e kundërta më tepër se Sergjin. Gjithmonë, po. Dhe çfarë bëre për ta kapur? Unë jam shumë mikeshe edhe kësaj dite me Dom Gjergj Metën, një njeri i jashtëzakonshëm, një shpirt i mirë dhe një njeri shumë i gjendur në komunitetin që ndodh. Unë kisha nevojë të bëja një bisedë jo vetëm me një njeri të besimit. Pavarësisht që ai përfaqëson besimin që përfaqëson. Unë vetë jam ortodokse nga babai, jam muslimane jam martuar me një njeri musliman. Dhe personalisht jam njëri që besoj në Zot, edhe kam një respekt thellë për besimin fetar. Por duke qenë se ishte papa, njeriu, figura që mua më erdhi në ëndër. Duhet orientohesh te katolikët. Doja një bisedë me një njeri të besimit, por dhe një njeri të lexuar, një njeri që kuptonte filozofinë, që kuptonte psikologjinë e njeriut dhe një njeri të njerëzve. Dhe mbaj mend që kam shkuar, kam takuar, i kam turkitur në derë që unë jam Neda, jam një nën që duhet të flas me ty, dhe ai i gjendur para faktit, po patjetër, dhe kemi biseduar shumë gjatë për ëndrrën që un kam parë. Çfarë tha? Dhe Dom Gjergji më bëri një interpretim shumë të bukur. Më tha, unë nuk mendoj që ka të bëjë me djalin më shumë se sa me ty. Nevojën tënde për të shëruar, nevojën tënde për të bërë procesin që duhet ta bëjmë të gjithë në fund të ditës, është healing, është shërimi, është komunikimi me veten edhe përballja me gjërat tona. Edhe më orientoi sigurisht psikoterapinë. Ishte një alternativë që unë e kisha menduar prekosh, duke ardhur nga backgroundi i shkencave sociale. Unë besoj shumë te psikologjia, besoj shumë te antropologjia, te sociologjia, pra janë shkencat të cilat unë i adhuroj edhe i besoj shumë sepse merren me njeriu. Edhe njeriu është që një më e rëndësishme që ka në këtë. A u lut për ty Dom Gjergji? A u lut, shpresoj dhe besoj që po. Dhe atëherë unë nisa rrugtimin tim me psikoterapinë, të cilën e kam besuar që në momentin e parë si proces dhe shumë e rëndësishme, dhe mendoj që kush bën psikoterapi këtë e di,
që ose ndryshe te psikologja, pra janë psikologët edhe psikoterapistët. Dhe kush e ka bërë e di që shumë e rëndësishme që ti ta besosh procesin, I cili është në fillim tmerrsisht shumë I vështirë. Pse Neda? Është tmerrsisht shumë I vështirë, se ti në psikoterapi përballesh me gjëra që gjithë jetën tënde I ushmangesh. U ikën. Dhe ti shkon me mendje që unë për 1, 2, 3 gjëra nuk do flas, janë gjërat e mia, nuk kam punë, unë do merrem vetëm me këtë gjë specifike që më kanë tronditur, për shkak sepse dua që të jemi në më e mirë për fëmijët e mi, një bashkëshorte më e mirë për bashkëshortin tim, një motër më e mirë për motrat e mia, një vajzë më e mirë për prindërit e mi. Dhe atje kupton që ulesh për të qenë ti njeri më I mirë për veten tënde në radhë parë. Dhe si rrjedhoi edhe për njerëzit e tu të dashur. Dhe ka qenë një proces I dhimbshëm, I gjatë, por një proces I mrekullueshëm që mua më ka rilindur. Të ka shëruar? Po. Të ka shëruar. Më ka shëruar. Okej. Nuk po themi që plagët e mia janë të jashtëzakonshme, se unë kam patur fatin që kam një jetë që Perëndia më ka përgëdhelur. Më ka dhënë bekime, më ka mbrojtur nga gjëra që ça nuk dëgjojmë edhe për këto jam shumë mirënjohëse. Megjithatë, të gjithë kemi momentet tona që kryesisht vijnë nga fëmijëria, ku është baza e jon, dhe më ka shëruar, më ka rilindur, dhe unë mendoj që çdo të mirë që unë kam sot, që kam dashur dhe kam shkuar të punoj dhe kam shkuar ta kërkoj, kam nga fakti që jam ulur në ato kolltuk, ku jo të gjithë kanë guximin ta bëjnë dhe jo të gjithë, edhe nëse e bëjnë, kanë guximin ta thonë, për të përballur me veten, dhe sot si rrjedhoj jam në momentin ku e njoh veten time më shumë se kurdo, edhe e dua veten time më shumë se kurdo. A të bëri kjo një mami më të mirë? Absolutisht po. Si reflektoi tek marrëdhënia me fëmijët edhe tek rritja e tyre? Në rast të parë më bëri të kuptoj që momësia është një gjë origjinale. Pra, 2 nëna nuk janë njësoj. Më bëri të kuptoj që është okay edhe nëse nuk jam e përkryer. Më bëri të kuptoj që me fëmijët marrëdhënia duhet të jetë shumë e hapur, shumë e lirë dhe shumë e vërtetë. Unë jam ajo nën që nuk nguroj të kërkoj ndjes fëmijëve të mi. Jam ajo nën që shumë shpesh ulem dhe në moshën e tyre dhe bëj diskutime si me qenë shoqja e tyre, por ama nuk kam dhe frikë ti të vë limitet apo dhe të bëj disiplinën që duhet bërë, pa u ndjerur në faj. Dhe gjëja mendoj më e bukur që më ka ndodhur është kur kuptoj që çunat e mi, sepse goca është akoma shumë e vogël, por çunat e mi janë shumë të lirë. Dhe kur fëmijët janë të lirë, do thotë që nuk kanë frikë. Dhe kjo për mua është arritje e madhe. Arritje shumë e madhe. Do flasim pak për emra, se si zgjodhet emra Sergji. Sergj e ka me zh në fund, po. Sergj. Okej. Sergj e ka me zh në fund, shiko. Tani ta themi si sekret, por nuk ja tregojmë njeriu. Se ne kështu politikisht korrekt themi që emrat I kemi zgjedhur të 2. Por sekreti është emrat I kam zgjedhur unë të 3. Okej? Emrat I kam zgjedhur unë dhe fushatën, edhe në rrogos, po të hapur për të bindur, po e kam bërë në mënyrë për kryer dhe ka qenë besoj unë arritja ime më e madhe. Po pse ishe fiksuar me këtë? Sepse ku e di unë mendoj që ne e ndjejmë se si quhen fëmijët tanë që në bark. Unë kam ndier dhe gjinit. E ndje dhe gjinin. Dhe gjinit, absolutisht. Edhe emrat, pra mua më vinte që ky djali I parë duhet kishte një emër që të ishte interesant edhe pak autoritar. Dhe Serge është versioni armen apo francezi Sergio I Sergej rus. Është një emër global, okay? U pëlqye shumë nga Ogreni, mbaj mend që kemi qenë në makinë kur ja dhash si ide dhe I shkëlqyen syt. Dhe aq më desh mua që t'i qëndroja gjës, pavarësisht se ai ka qenë I mendimi që ne duhet të jemi të hapur, të hapur për çdo alternativë deri në fund. Kur ndonëse thjesht e dija që ky fëmijë duhet quhej Serge. Po ti ke folur? Birit tën kur ka qenë në bark me emrin Serge, sepse thonë dhe që duhet të flasësh, në emër. Po, por unë I thoja Serge, po I bëja edhe një emër për gëdhelës. Edhe unë sot e kësaj dite jam njeriu që në shtëpi thras Ceci. Vërtet? Po, unë thras njeriu, ashtu më ka ndodhur dhe mua, domethënë gjyshja ime më ka vënë emrin Neda dhe gjithë jetën e saj vetëm Neda s'm ka thirrur.
Edhe këtë bëj dhe unë me kalamajt, me fëmijët, po përgëdhelia e Sergjit është Ceci në shtëpi, po jo ai nuk do, ai sot është Sergj, është shumë krenar që është Sergj, dhe më në fund mund të thotë që është 10 vjeç. Pra e kishte I ka të gjitha bashkë, i kompletuar tani më. Është e vërtet. Dhe Zai ka qenë mendjen time që përpara se ne të vendosnim për të bërë një fëmijë. Dhe Zai është një emër i vjetër shqiptar, shumë i dal nga qarkullimi. Unë jam frymëzuar nga emri Lazar Fundo, Zai Fundo, dhe që në barkun e ndjeja që Zai ishte më çamarok. Ishte një më shpirt i lirë, më pak më rebel. Dhe më vinte një djalë i tillë me këto karakteristika, sekondër janë të dy sot, njësoj siç ishte në barkun tim. Ai djali më vinte me emrin Zai. Lufta, rezistenca më e madhe është bërë për emrin e Zait, sepse ishte një emër atipik me 3 shkronja. Po. Dhe Zai ka ardhur 3 javë përpara datës së tij të lindjes. Okej. Po ti e kishe ndarë emrin, besoj. E kisha ndarë, unë isha duke bërë diskutime dhe akoma nuk kisha konsensus në çift për emrin e Zait. Dhe një gjë shumë e bukur është me Zain, unë shtatzanin e kam përjetuar njëkohësisht me motrën time të madhe, e cila ishte shtatzan pas 13 vitesh me Leon, me djalin nga vajza nga Nikol, dhe ne të dyja e kemi përjetuar shtatzanin njëkohësisht. Ajo ishte sa bukur është ta përjetosh me motrën. Dhe ajo ishte 3 javë përpara meje. Zgjohem mëngjesin e 29 qershorit të 2018-s dhe motra na çon foton që kishte lindur. Dhe unë lind disa orë më vonë në 8 të darkës, po. Dhe Ogreni mendon që nga emocioni i motrës time po. Ja kam stimuluar vetes time lindje dhe unë kam lindur në 8 të darkës dhe shkoj për ndjeja kontraksione, mendoja se ishin Braxton Hicksat e famshëm që kontraksione të rreme, shkoj në spital, të dy bashkë me çunin, i them që ktheu në shtëpi sepse unë do bëj këto gjërat që duhen bërë 2 orë, se kontrollet normalisht. E mbajmë 2 orë, bëjmë këto në ST-t. Shkoj në shtëpi se çuni është i vogël. Edhe shkoj në shtëpi, e vë djalin në gjumë, e zë gjumë dhe atë. Vjen doktoresha, thotë ne do futemi në sallë sepse ti jo vetëm që ke kontraksione, por ti ke filluar një hapje, pra, hapjen për të lindur. Unë i kam bërë të 2 me operacion. Të 2. Po, të 3 madje. Sepse mua dhimbjet e lindjes nuk më erdhën kurrë me të parin dhe si rrjedhoi vendosëm për siguri të bëjmë operacion. Po, të njëjtën procedurë me të tjerë. Dhe unë kujtoj që e merja në orën 8 të darkë, 7:30 të darkës në telefon. Edhe nuk më përgjigjej. Po. Sepse ishte me djalin. Dhe marr vjerin tim në telefon dhe them babi, ku është Ogreni? Është në gjumë me djalin. A ma kalon pak? Edhe i them që shiko, sirtari 2, majtas ke Pelena, djathas ke Badi, pas ja shpjegoj se nuk i kisha as çantën gati. Po si se kishe për çantën gati? Po 3 javë përpara? Po 3 javë përpara. Tash jo bën herët. Dëgjoj, tash shiko, jo, vetëm me të parin e bën gjitha gati. Ashtu? Po, me të dytin e me të tretin pastaj moment fundit. Dhe pasi ja sqaroj se çfarë duhet marrë, ishte pyetja, "Okej, po për çfarë do ti këto?" Sepse po futem në sallë, çfarë thua ti? Po futem në sallë, alarmohet gjithë dynjaja që ne ta ka shkuar të lind. Më merrte vjeri dhe më thonte prit se do vim ne çfarë pez babi. Dhe emri Zai, kur unë mbasi hy në sallë, një nga infermieret shumë e dashur, e cila më tha, ke telefon të regjistroj lindjen dhe të bëj foto. Sa të mira janë që në vetëm provojnë për këtë gjë. Kam patur përvojë të mrekullueshme në stafin mjekësor për lindje, them drejtën. Dhe në atë moment më thot, po të merr bashortin telefon, unë përgjigjem në sallë të operacionit Orinda. Dhe më thot, si je? Mirë, okay, të shkoft mbar, të dua shumë. Ne po vim, të lutem mos e nxirr djalin nga salla pa emër. Dhe më erdhi në shteg. Dhe i thash, po çfarë emri? Po flasim, çfarë të duash ti? Tash unë dua që djalit të quhet Zai, ta gëzoj. Dhe ajo ka qenë në momentin që ne vendosëm që Zai do ishte Zai. Po pse kishte këtë që nuk donte? Sepse unë isha shumë e fiksuar, sepse ai nuk pranonte që unë dashurohesha me një emër dhe isha e mbyllur për alternativa të tjera, por nuk është se më jepte një alternativë tjetër, okay? Po mirë, dha imi vetëm sa duket e pas ka dashur atë emër. Ai e pëlqente patjetër. Po. Dhe
Dhe ashtu doli dhe Zai Balluku, kur pastaj sigurisht që familjarët që shky emër vërin një në fund të paktën, se është shumë i shkurtër. Është okay, mjafton na pëlqejnë edhe Zajti, pëlqen shumë emri i tij. Ndërkohë, nëse ti në atë moment vendose emrin Zajin, doli, filluan familjarët të diskutonin për emrin, është një gjë që ndodh shpesh në Shqipëri. Është absolutisht. Po që shky emër, filluan, po si do e thrasin, sepse në Shqipëri kanë një problem tjetër që fillojnë i vejnë pra pashtesa, ose shkurtojnë kryesisht, edhe për këto jam kujdesur që të mos shkurtojnë. Megjithatë unë kam marrëdhënie, unë kam marrëdhënie shumë të hapur me familjen e bashortit tim edhe janë asjelta. Dhe sigurisht çdo gjë flitet për qef, flitet për diskutuar, pa ndërhyrë, pa u imponuar, por kur ti e di që ke vetëm dashamirësi, ke vetëm pozitivitet, nuk ndikon fare, pra ti flet shumë si në familjen tënde. Edhe për këto jam shumë e fat. Ndërsa Suzien ka emrin e gjyshes. Si e ka Suzi? E ka Suzi N. Po. Okej. Suzien është një bashkësi apo janë të ndara? Është një middle name, po janë të ndara. A lejohet në Shqipëri kjo gjë, se unë e di që nuk lejohet? Lejohet, po mund të vësh dy emra. Okej. Vësh dy emra, pra ti në Shqipëri lejon që të mbash mbiemrin e dëshiruar, pra ti vendos çfarë mbiemri ti vësh fëmijëve, me konsensus nga prindit, pra edhe nënat mund vendosin mbiemrin e tyre, nuk lejohen dy mbiemra, dhe lejohet që të vësh edhe një middle name, pra un kam luftuar për middle names në fakt, por zgjodhëm mënyrën tradicionale që ne kemi si popull, që është vetëm një emër. Ndërsa Suzien e vu me kënaqësi middle name, sepse është një version modern i emrit Suzana, që është gjyshja e gocës tonë, është nëna e bashortit tim, e cila sot nuk është më. Bashorti im ka patur një marrëdhënie të jashtëzakonshme me mamin e tij. Edhe një grua Orinda e mrekullueshme, që kush e ka njohur, minimale që thot për të është ka qenë heroike. Dhe kush e di edhe kush e njeh historinë e familjes time, e ka shumë të qartë se për çfarë them edhe se për çfarë po flas. Unë e kam njohur, kam jetuar vite të tëra me mamin, edhe me shumë kënaqësi kam dashur t'ia bëj këtë dhuratë. Bashortit tim. Edhe duke nga emri Suzana, Suzien. A jetonte asë koha apo kur lindi vajza apo jo? Po, vetëm pak muaj. Vetëm pak muaj. Dhe ndonjëherë duket sikur Ogreni më thot me shumë dhimbje, por ngatruar dhe me dashuri shumë të madhe, thot i duket sikur mami i la vendin emrit tjetër edhe vajzës tonë. Dhe kjo është një dhuratë që unë kam dashur ta bëj me shumë kënaqësi. Dhe sigurisht kemi bërë një version pak më modern, Suzien, edhe ne e thrasim Suzi në shtëpi. U propozua nga ty ky emër? Po. Po. U propozua nga unë, patjetër, ai është njëri që nuk do ma kishte thënë kurrë, nuk do ma kishte propozuar kurrë. E mendoja prej kohësh, por e vendosa ditën kur zbuluam gjinin. Kur zbuluam gjinin, pash një emocion të jashtëzakonshëm në sytë e tij. Për faktin që ishte vajzë. Ai ka një marrëdhënie shumë të mrekullueshme me çunat. I do pafund merret me çunat, udhton shumë me çunat, i mëson, i edukon, i çon, më thot shumë shpesh që kanë përfunduar janë bërë shofer me këta kalamaj, merr njërin, çot tjetrin, dhe nuk di të thot jo, okay? Dhe nuk mendoja se do kishte këtë emocion për faktin që fëmia i tretë do ishte vajzë. Ne goca na erdhi papritur, ne nuk e planifikonim. Nuk ishte planifikuar, Suzan. Ne nuk planifikonim të bënim një fëmijë të tretë. Ndodhi si rezultati një dite gushti që binte shumë shi. Binte shumë shi dhe kalamaj nuk ishin, i kishim çuar, ishin të hallat për drek. Dhe ne do vendosnim ose të rinim në shtëpi, ose të dilnim, bënim diçka, vendosëm të rinim në shtëpi dhe rezultati është vajza jonë. Dhe e beson që kur e mendoja të ditën,
nuk kishte se si mos vinte vajza jonë. Ka qenë një ditë e mrekullueshme. Një ditë e çuditshme, magjike, sikur ne ishim takuar për të para të ditë. Edhe mbase nga fakti që ne nuk kemi kur vetëm pa kalamajt, dhe po rinim të dy, shtëpia ishte vetëm për ne dhe po flisnim dhe po qeshnim shumë, po bënim pra ishim sikur sapo ishim lidhur. Pra ka qenë një ditë shumë e bukur, edhe u konkretizua në formën që u konkretizua që na solli gocën. Dhe patjetër unë me vajzën u trondita shumë pasaj kur zbulova që isha shtatzan. Ai numri 3 më sugjestionoi pafund, pra si t'ja dal unë me 3 fëmijë, si t'ja bëjmë, sapo kishte filluar përputhen. Po, sapo kishte filluar përputhen. Ti ishe rikthyer. Unë isha rikthyer punës, ishte një mundësi shumë e rëndësishme, shumë e mirë që topi më kishte dhënë, dhe si mund ta bëja unë paralelisht me duke qenë shtatzan. Dhe mbaj mend që episodin e parë përputhem u zgjova me nauzea. Thash, okay, mund ta kem nga emocioni. Se ishte rikthimi në televizion pastaj shumë vitesh, po pastaj si ishte tjetër gjë. Dhe ditën që morëm vesh domethënë që bebi tret ishte vajzë, nuk arrita dot ta emocionohej më shumë edhe të gëzohej më shumë, aq shumë e kisha atë tronditjen që si do ja bëjmë tani me 3. Po sytë e tij dhe emocioni i tij në fytyrë ishte i jashtëzakonshëm. Ai nuk është natyrë që shprehet shumë, edhe që e jep veten, është goxha i përmbajtur, po, edhe është edhe një ujor tipik që duhet shumë që të ta emocionosh. Pra është jam unë ajo që qaj edhe për një mace, edhe për një sken filmi, edhe çunat bëjnë gallat me mua për këtë gjë. Dhe emocioni i tij ishte jashtëzakonshëm, kështu që patjetër me shumë kënaqësi Suzi do bëhej Suzi, edhe s'kishte diskutim. Një pjesë që mamat e kanë të vështirë është pjesa e gjithënies. Dhe unë flas shpesh në fakt qoftë edhe për të frymzuar edhe nënat e reja, edhe për një vazhdimsi të dhënies së gjirit, sepse ne sot shpesh përballemi edhe me komente që do, ose ka njerëz që thonë që u lodhe, filloi formulën, sigurisht që kemi ndonjëherë edhe sugjerime nga mjek që filloi formulën s'ka gjë, kupton që sigurisht lidhen edhe me çështje marketingu këto. Dhe unë përpiqem shpesh në mam të sjellim pikërisht këtë frymëzimin për nënat edhe për pjesën e gjithënies, por sigurisht edhe duke thënë anën tjetër që s'është aq e thjeshtë pjesa e gjithënies, edhe këtë. Unë jam personalisht partizane e faktit që secila nën duhet ta vendos vetë. Edhe nuk asnjëherë nuk kam dalë me shpatë në dorë të them po për formulën, po për gjirin. Jo, është në rast para është diçka fiziologjike, nëse përgjigjet trupi i nënës ose jo. Dhe si rrjedhoi, unë mendoj që çdo gjë kur është e shëndetshme, dhe sot ne fatmirësisht jetojmë kohra që studimet janë thelluara, shkenca ka përparuar dhe u vjet shumë në ndihmë nënave për të rritur fëmijët e tyre sa më mirë. Personalisht shumë pak kam qenë e mbështetur nga qumshti formul, vetëm në kohrat që gjiri nuk ishte ardhur plotësisht edhe nuk ngopeshin, se me thënë drejtën kanë qenë super lupsa të tre. Super lupsa të tre, të frikshëm. Por e ke shijuar gjithënën? Po, unë kam dhënë gjë të 3 fëmijëve deri në muajin e 18. Okay. Pra 18 muaj. Nuk kam qenë fare përgatitur për ta shkëputur gjirin. Në të 3 rastet më ka ndodhur që jam sumur shumë vetë, më është dashur të marr antibiotik, madje me vajzën më është dashur edhe të bëj ndërhyrje kirurgjikale. Vërtet? Po, dhe si rrjedhoi kam hequr gjirin e detyruar. Pra e pa përgatitur psikologjikisht. Ka qenë më e kollajt me të parin, më pak e kollajt me të dytin dhe shumë e vështirë me vajzën. Ndoshta sepse duket sikur është ai kapaku i tretë dhe thua ndoshta zë përjetojmë këtë momentin. Shumë e lidhur dhe shumë më kërkuese në gjën. Dukej sikur nuk e pranonte më pak, edhe unë kemi vuajtur një çik të dyja për këtë shkëputje. Për të shkëputjen. Po me gjumën si keni qenë? Unë kam 10 vite që nuk flej gjumë. Kam 10 vite që nuk flej, ose sepse jam shtatzën, ose sepse zgjohem për dhënë gji, ose sepse jam fëmijë të vegjël, dhe ata nuk janë tipa nuk janë gjumash. Gjumën e kanë shumë i natë. Ajo momenti i darkës që duhet flejnë gjumë është gjithmonë me dua të ha. Po, nxjerrin gjithmonë tani ka dhe moshën ato se nxjerrin gjithmonë një gjë. Po janë të papar.
Edhe unë kam 10 vite që nuk flep, ose të flep 6 orë për shumë rresht. Jo. 0. Wow. Pra unë jam gjithmonë e ndërprerë ora e 2, ora e 3, ka net që e lëfare, qohem, them, nuk është e pamundur, që në 4, për shembull, se është nuk, sa do rrotullohesh, do bëhet, pastaj them, hajtë po gjetë të bëj ndonjë gjë tjetër. Dikur e shfrytzoja për të lexuar ndonjë gjë, për të parë ndonjë film, edhe për të ndenjur vetëm, për të pirë atë kafen turke mëngjes vetëm, ose me vjerin tim që të çohet shumë shpejt, duke qenë se është ish sportist, edhe ka vazhdon akoma mban disiplinën që ka patur gjithë jetën e tij. Nëse tani ti ke 3 do e shfrytzosh për gjërat që duhen bërë. Për shembull ndodh që bën një udhim me motrat, shoqet dhe kujt i ndodh se mos më ndodh. Nuk të ka ndodhur asnjëherë? Zero. Asnjëherë, nuk e ke bërë deri më tani. Asnjëherë. Gabim shumë i madh. Gabim shumë i madh, ne të dy, nëse jemi pishman për një gjë si prindër, është fakti që nuk kemi ditur të shkëputemi nga fëmijët edhe për të padur hapësirën tonë. Ne kemi bërë çdo udhim me ata. Ashtu. Dhe kemi 2 vite që po planifikojmë të bëjmë të paktën një fundjavë pa fëmijët, por si jemi nuk jemi gati, ne, si janë gati ata, si do ja bëjmë ne pa ju. Pas njëri nga ju për shembull të jetë shkëputur edhe njëri por njëri është gjithmonë në shtëpi. Njëri është gjithmonë me fëmijët, ose tani herë në fundit ishte babi me çunat për parë Interin, se jemi familje interist, tifozësh, për të parë Interin, dhe unë me vajzën në shtëpi. Po ne të dy bashk, pa fëmijët kur në 10 vite, dhe këtë nuk do ta këshilloja. Nuk do ta këshilloja. Pra u bën mirë fëmijëve që të kuptojnë që ka dhe prindrit një lloj pavarësie, kanë dhe prindrit nevojë që të kenë kohën me njëri tjetrin, dhe është e mrekullueshme se si natyra e ka ndar rolin e nënës edhe të babait, kur ka nevojë për komfort, kur ka nevojë për dashuri, për ngrohtësi, është nëna ajo që kërkohet, dhe babai është ai që bën rolin e nxitësit, bën rolin e sigurisë. Edhe ne kështu jemi ndar si me thik në këtë gjë. Me këlozin më shumë fëmijët? Me këlozin. Mbase me ogrenin lozin më shumë, po. Tani një herë që lozin FIFA të 3, unë duhet t'ja heq të babit një herë FIFA që ta heqin dhe të tjerët. Po pra, dhe kush e tregon? Babi ka treguar shumë prallë. Domethënë është e mrekullueshme se si kur ishim më të vegjël, vinin te krevati jon, vinin te krevati ynë dhe ai tregonte pralla pafund derisa ata i zinte gjumi. Edhe nëse ai mund ta zinte pak gjumi vet, babo, e zjoni, babo, edhe vazhdonte historitë me radhë. Mendoj që të tregosh pralla është një mënyrë e përkryer për të krijuar lidhje me fëmijën. Unë gjithmonë kam qenë mendimit sipas përvojës time, gjithmonë, që me nënat fëmijët kanë një lidhje natyrale, të pathyeshme, sido që të jetë puna. Sido që të shkojë puna, po. Ndërsa me babain duhet krijuar, duhet ndërtuar. Dhe kam qenë shumë partizane, dhe kam qenë shumë e afërt me ogrenin për ta thënë këtë gjë, për ta folur këtë gjë, për ta komunikuar. Për t'i thënë që ti vërtet je ky që nuk emocionohesh kollaj, por shumë e rëndësishme përqafimi, puthja, fjala e mirë, nxitja, dhe ai e ka patur, mendoj që ka ndikuar shumë dhe puna ime dhe stimuli im për ta bërë, sepse ai thot këtë që unë kur shoh babin tim që i thot fëmijëve shpirti i gjyshit, zemra e gjyshit, edhe i përqafon dhe i struk. Se kanë bërë me ne. Si babi im ky, se kanë bërë me ne dhe fëmijët e bën, dhe mendoj që ka qenë shumë e rëndësishme, dhe kalamajt marrin shumë, pra ne jemi prindër që duhet ta ndryshojmë rrjetën, po, jemi prindër që përqafojmë shumë, që puthim shumë, që i themi fjalën e mirë, fjalën e ngrohtë, po ai është dhe një baba që i nxit për të bërë një gjë më shumë, edhe për të bërë një gjë edhe pak më të rrezikshme në thonjza. Ne e kuptoj. Ty të pije gjaku në fund të këmbëve në këtë gjëra? Po. S'bëhet fjalë. Keni pasur në një situatë? Po, ka pasur një situatë. Për shembull, djali mbase pa bërë 4 vjeç, ose 4, një gjë e tillë. E djela e famshme që mami ri në shtëpi për të bërë punët, edhe babi nxjerr. Po. Më vjen një fotografi të çunit në majt piramidës. Domethënë një e tmerrshme, po si ka se fotografia e çunit në majt piramidës ishte një fotografi që ishte bërë nga poshtë, që do thotë që çuni piramidën e kishte hipur vetë. Dhe gjakun fund këmbëve një debat shumë i madh, por ama e kuptoja
fal dhe psikoterapisë, që ne nuk duhet të transmetojmë kur frikat tona fëmijëve, pra duhet t'i lejojmë të jenë të lirë, të pavarur dhe të jemi aty për të kujdesur. Pse është e gabuar të rrisim me frikën për e rrezikut, me frikën e dështimit, me frikën e lëndimit. Pra duhet gjithmonë të përpiqemi që t'i lëshojmë edhe të bëjnë atë tyrën, sigurisht duke qenë ne aty për t'i mbrojtur edhe për të patur kujdes, dhe deri më sot besoj ka qenë një filozofi e mirë. Prezenca e gjyshurve në shtëpi, sa e rëndësishme është dhe sa ju ka ndihmuar? Jo. Ne do mos në brezin tuaj është pak e rrallë të kesh prezencën e gjyshurve. Ka qenë një zgjedhja ime ajo se unë e kam ç'është e vërteta jam vënë jam vënë përpara zgjedhjes që mund të zgjedhësh lirisht si të dëshirosh ti, si ta kesh ti më për mirë, por duke qenë se prindërit unë kam patur që në momentin e parë një marrëdhënie shumë të afërt me prindërit e bashortit tim. Ata një moshë më të avancuar, pra nuk gjyshur në kuptimin klasik të fjalës. Unë shumë e re dhe kemi jetuar bashk, një bashkëtesë me shumë sfida. Përplasja e brezave ka qenë gjithmonë, edhe unë mendoj që do jetë gjithmonë mënyrën se si konceptojnë gjërat. Por ama njerëz shumë të ngritur në shumë aspekte, pra në aspektin intelektual, në aspektin emocional, dhe kanë qenë ndikim shumë i mirë dhe pozitiv për fëmijët, absolutisht. Mendoj që kur rriten me gjyshrit kanë më shumë. Sot i mbirë e di historinë e Trojës përmendësh në çdo detaj, me emra, nga gjyshi. Se ja ka treguar gjyshi ka folur për Akilin, ka folur për Paridin, për Hektorin e tjerë. Gratë sot vjen le të themi përpara përgjegjësisë që duhet i bëjnë të gjitha. Dhe edhe nëse nuk zgjedhin të bëjnë të gjitha, duhet t'i bëjnë sepse janë përpara një opinioni publik, edhe nëse të shohin ty që ti ke zgjedhur të bësh thjesht nënën sepse është luksi jot për ta zgjedhur për të bërë nënën, ti prap gjykohesh. Por prap gjykohesh edhe po dole po zgjodhe karrierën në të njëjtën kohë. Jemi përpara kësaj që këtë bëj. Por unë mendoj që nuk e kemi vetëm në nënat këtë. Ne si shoqëri kam përshtypjen që kemi shumë theksuar ndarjen e roleve në bazë gjinie. Pra, vetëm sepse je grua duhet bësh këtë gjë dhe vetëm sepse je burr duhet bësh këtë gjë. Dhe e kundërta e kësaj që thua ti, ose më saktë, jo e kundërta fare, njëta gjë ndodh dhe meshkujve. Baballarëve, meshkujve, djemve shqiptar nuk lejohet të dështojnë. Nuk u lejohet të kemë periudha papunësie. Nuk u lejohet të kemë periudha depresioni. Nuk u lejohet që t'i mbaj gruaja me lek. Nuk u lejohet të shkojnë të jetojnë të shtëpia e gruas se etiketohen me fjalën që etiketohen. Pra, e kanë aq theksuar ndarjen gjinore, sa që të dyja gjinit kanë një presion të jashtëzakonshëm për të qëndruar skemës së ndarjes së roleve gjinore. Është shumë okej që burri edhe të ketë periudha që nuk fiton para dhe t'i fitoj gruaja. Dhe kjo s'do të thotë që e mban burrin me lek. Kur je burr e grua, unë mendoj që ndan gjithçka, sidomos pjesën ekonomike. Pra ti martohesh me të ardhurat e njëri tjetrit, por edhe me borxhet e njëri tjetrit. Vërtet. Këtë unë e besoj. Me sikletet, me lumturitë, me të gjitha. Sigurisht unë nuk jam dakord që të mbasi vullneti i lirë i njeriut për hir të partnerit, të imponimit partnerit, edhe këtë gjë unë personalisht si grua e kam limit. Pra unë nuk jetoj dot në një marrëdhënie ku më vihet kufiri për një gjë që unë dua të bëj dhe unë vetë e kuptoj që nuk i sjell asnjë të keq familjes time, asnjë lloj dëmi, po më ndihmon mua të zhvillohem. Kjo është kufiri im, është limiti im. Por dhe nga ana tjetër këtë kemi si të theksuar mënyrë. Dhe sigurisht edhe unë nuk kam qenë fare e kursyer shpesh dhe nga roli që duhet të ndiqja. Mua më ka ndodhur një debat shumë i madh publik para disa kohësh, kur 10 ditë nga lindja e gocës, unë rikthehem në punë dhe shkrep një foto shumë të ëmbël për mua, duke i dhënë për të pirë vajzës në prapasken. Nuk ka asnjë gjë të dukshme aty, është thjesht ideja, është thjesht kuptohet që unë jam duke pa ekspozuar asgjë dhe bëhet një nam shumë i madh se përse unë kthehem në punë. Dhe nuk ishe duke u qetësuar në shtëpi me gocën. Nuk isha duke u qetësuar me gocën, ku
kur ndërkohë bashorti im sakrifikonte, sepse një bebe 10 ditë është picici, fligjum, dhe ndrope lenën, okay? Dhe bashorti im sakrifikonte që në episodet në kohën ku më bëja pushimin, merrte gocën, ma sillte, unë jepja për të pirë, dhe e kthente në shtëpi e vinte në gjumë. Dhe unë isha një nënë e tmerrshme, se kthehesha në punë një herë në javë, unë regjistroja thjesht një herë në javë. Kishte edhe nga ata që thonin që ti nuk je nënë sepse ty fëmijët i rrit lagja ose dynjaja, kur ndërkohë unë isha literalisht duke bërë të kundërtën. Literalisht merja vajzën në punë sepse fëmijët i ris vetë edhe i ris bashkë me babait, që patëm idet brillante për t'i bërë, okay? Dhe unë këto e kam kuptuar nga natyra që kemi ne si vend, mbase kanë dhe të tjerët nuk e di. Nuk jam eksperte populatash botërore, unë kuptoj vendin tonë. E dua shumë vendin tonë, e dua shumë shqiptarët, po duke qenë se i dua shumë nuk kam frikë t'ua them kur gabojnë dhe nuk kam frikë t'ua pranoj limitet. Dhe ne kemi një problem shumë të madh për të toleruar, për të mirë kuptuar, për të parë që ne mbarojmë aty ku fillon tjetri. Pjesën që hym te xhepi tjetrit, hym te shtëpia tjetrit pa fare probleme fare. Dhe nëse kjo kur un kam qenë 20 vjeç më lëndonte, më kushtëzonte, sot kushtëzimi dhe lëndimi janë më pak se zero. Më pak se zero. Më mjafton ta besoj unë. E drejtë. Ta mendoj unë, ta mendojnë në fund ditës vetëm që do. Ore në fund ditës vetëm bashorti im, me të cilin e rrisim fëmijët dhe kaq. Nëse jemi okay ne të dy, pra asgjë tjetër nuk ka rëndësi. Sergj në paradoleshencë dhe tani do po futesh një tjetër fazë, një tjetër fazë të panjohur tani më, sepse për më tepër që ka ndryshuar shumë edhe nga koha jone dhe nuk di ç'a pret më. Shumë e vërtetë. Nuk di ç'a pret. Shumë e vërtetë. Përshë si e përgatitur veten ti për këtë fazë? Jo. Unë them si shaka në shtëpi tërkohën, nuk jam gati për fëmijë adoleshent. Nuk jam gati. Ai ja një rast i fundit, se që thatë vllajt një gjë që s'm pëlqeu, dhe i them, Sergj mos ta dëgjoj më ti thuash të vllajt kështu. Okej, mos më dëgjoj. I qet, i ftohet. Okej, tha mos më dëgjoj. Që ti thoja, nuk dia që ti thoja. Ose ti kthesh, ti thoja ku ti flet ti kështu, mos ta dëgjoj më se do ta. Po ti nuk kthesh kështu. Po ti kthehem kështu një fëmijë, një djalë që është 10 vjeç, që po bëhet burr dita ditës, edhe unë ta thyej, ta lëndoj. Okay? Pse nuk kam dhe frikë dhe ti them gjën që kur mendoj që më ka treguar mungesë respekti, nuk e kam problem. Por më la pa tekst. Më la pa tekst. Dhe nuk jam akoma gati. Dhe ja them gjithmonë Ogrenit që unë mendoj që kur të jenë djemt adoleshenti do kesh një pesë shumë të madhe për tu marrë, se nuk po më thon kur e them këtë gjë, më thon që ajo se mëson rrugës, edhe kupton rrugës, edhe ke për ta parë që do e gjesh gjuhën, ke për ta parë që do të tregosh durimin. Ka Tina Fey një gjë shumë të lezetshme ke Jimmy Fallon ka përshtypjen dhe thotë është e frikshme me adoleshentët se si duhet sillesh. Pra ti duhet roket në derë dhe thua, nëse ti mendon që mund të hash me ne, të vish të darkosh me ne, vetëm po ta them që është gati darka. Po jo se unë po të imponohem ty si. Dhe ajo e bën në mënyrë për kryer aty dhe mendoj që e ka kapur fiks këtë punën e adoleshencës. Dhe sigurisht që kemi shoqëri që ndryshon nga dita ditës, plot ngjyra dhe ti e di dhe je prezent dhe e kupton këtë gjë. Ke frikë me përballje që ndoshta nuk i ke pritur që mund të ndodhi në familjen tënde, për shembull, me zgjedhje që mund të drejtohet nga fëmia yt, për shembull, dhe thotë që unë zgjedh të jem. Tash ne kemi zgjedhje që unë jam mace sot. Ti thua për këtë pjesën liberale të gjës. Të gjës, edhe ti. Shiko, unë di vetëm një gjë, Rinda. Unë nuk kam bindje të forta në sensin që s'ka shanse që fëmijët e mi të bëjnë këtë apo të bëjnë atë. Mendoj që jeta është ka të papritura plot. Mendoj që bazën e merr në shtëpi. Pra shembullin e mirë e merr në shtëpi edhe me fëmijët duhet punosh. Dhe deri më sot shpresoj shumë që ti më duke bërë një punë shumë të mirë. Një punë të mirë të paktën, se jo shumë të mirë, por fëmijët e mi, domethënë fëmijët kujdesin e kanë, prezencën e kanë, këshillën e kanë, shembullin e kanë.
Jeta është e çuditshme. Unë di vetëm të them këtë, që unë kur nuk jam dhe nuk kam qenë kur dhe nuk do jem kur ai prind që thot unë e bëj lanet për këtë, unë e bëj lanet për atë. Këtu me mua e mbyll gjëra. Zero. Zgjedhja e fëmijëve të mi, cila do qoftë, nëse fëmijët e mi do i bëj të lumtur, nëse fëmijët e mi do jenë të shëndetshëm dhe do jetojnë 100 vjet, mamin do ta kenë gjithmonë në krah. Në krah. Absolutisht. E kuptoj pyetjen tënde, e kuptoj çfarë do të më thuash në përgjithësi. Jo thjesht për të zgjedhur genderin apo nuk po flas vetëm për këtë, por shhapur një çik më shumë se ç'duhet edhe po i kalon le të themi një farë forme ato që mund të kemi menduar në përpara. Shiko, unë vetë personalisht jam liberale në mentalitet, në mendësi. Edhe si qëndrim social jam liberale, mendoj që janë gabim njerëzit që thonë se koha ka bërë dëmin që i ka shturur njerëzit, jo. Unë mendoj që koha ka sjell lirinë për të bërë njerëzit të jenë vetja e tyre. Për zgjedhjen, okay? Unë mendoj që rreziku më i madh që ne kemi si shoqëri janë njerëzit e frustruar. Janë njerëzit që nuk kanë marrë dashuri, njerëzit që detyrohen të jenë dikush që nuk janë. Një njeri që është i lirë për të qenë vetja e tij nuk të vjen asnjë rrezik nga ai. Asnjë e keqe. Asnjë e keqe. Se nuk ai ka punën e vet, ka jetën e vet, lumturinë e vet, nuk të bën ty dëm. Nuk mund të të bëj dikush që është i mbushur që është i vetplotësuar. Ty dëmin ta bën një njeri që është i mbushur me urrëtie dhe me frustrim. Pra që ka këtë frustrimin dhe dëshiron patjetër ta shpërthej diku. Okej? Dhe unë jam e hapur, jam liberale. Sigurisht në zgjedhjet që kam bërë në jetën time kam qenë goxha tradicionale. Pra, është okay për mua. Ti je tradicional, për mua është okay. Por nëse dikush tjetër nuk i pëlqen, dikush tjetër është më liberal, më i hapur, mjafton të jetë i lumtur, që mua mos më ngacmoj, mos më bullizoj fëmijët, që mua mos më shkaktoj krim, që mua mos më prishi rendin publik etj. Dhe unë jam super okay me çdo. Dhe si rrjedhoj, patjetër që do jem dhe me fëmijët e mi shumë okay me çdo zgjedhje që do bëjnë. Për mua është fundi botës kur nëna i kthen shpinën fëmijëve të saj. Kur nëna braktis fëmijën, kur nëna nuk gjykoj askënd, zero. Sidomos jam nën vetë dhe e kuptoj çfarë mund të ndodh në jetë. Nuk gjykoj askënd. Por ama fundi botës vjen nga kjo. Vjen nga kthyerit shpinës, nga mospranimi dhe nga urrëtia. Nuk vjen nga liria dhe nga mendoj që historia edhe bota ka mekanizmat e saj vetmbrojtës. Është të thash çfarë, që çdo e re që vjen ka rrezikun, ka dhe mundësinë e mirë që të sjell. Thjesht ne duhet të kapim mundësinë edhe të shmangim rrezikun, se në fund ditës rrezikun e bëjmë ne realitet, nuk vjen, nuk është një gjë e tërë, është një gjë e tërë që ne e kapim dhe e bëjmë realitet. Unë këtë mendoj. Fëmijët kanë dashur kafsh Bela? Po, kanë dashur, por duke qenë se ne jemi një familje e mbipopulluar. Në shtëpinë tonë fatkeqësisht nuk ka një vend për një katërputrosh. Kemi patur peshë, zogj edhe gjëra të tilla. Por nuk kemi hapësirë për katërputrosh ose. Po si ke bindur se ndonjëherë bëjnë keq? E kemi folur që në vegjëli që nuk kemi gjyshin, kemi nënën, nuk kemi vend, pastaj do i bie barra atyre, ne jemi në punë, ne jemi në kështu. Edhe e kanë kuptuar që të vegjël dhe nuk ka qenë asnjëherë një insistim i madh edhe i fortë, por nuk ka qenë, nuk kemi familje që kemi këto kafshët. Dhe pse unë për shembull një macë doja shumë. E bukur do ishte po. Një macë, unë jam cat person, më shumë se dog person. Edhe por që jo, nuk ka patur. Sa i përket nënave apo body shaming, mom shaming, çfarë mund të thuash për këtë gjë? Eda, ke përjetuar ndonjëherë body shaming, mom shaming? Po unë punoj në televizion, është gjë e parë që më ndodh që të shajnë, të ofendoj nga pesha, nga trupi, nga syzet, nga çdo gjë, dhe sidomos pastaj pas lindjes, që unë asnjëherë përveç shtazanisë parë, unë me asnjë lindje pastaj nuk jam rikthyer në formën fillestare. Sigurisht kam patur humbje peshe, kam patur më komplikua pastaj gjëja edhe me Hashimoton, që ndikon shumë me ngadalësime metabolizmet, edhe është sfidë që unë kam më në përditshme,
Po patjetër që ti kur je në sytë e njerëzve, mua sot e kësaj dite akoma më vën re peshën edhe mungesën e formës, por kjo është një pjesë që tek unë ndikon, sa që ndikon një milingon për të prishur ekosistemin botëror, pra zero fare. Ta thash, unë jam në moment që e dua edhe trupin tim, unë jam e ndërgjegjshme që nuk jam në formë, jam e ndërgjegjshme që kam mbi peshë, por unë kur e shoh veten time pasqyrë e dua shumë atë që shoh. E dua shumë. I dua strijet, celulitin që mund të ketë, dua shenjat e operacioneve, dua gjirin që nuk është më as i një trajtshëm, pra se njëri, duke qenë se ke njëri që dhënë më shumë se tjetri, po, edhe kjo gjithmonë njëri është pak më i madh se tjetri, po unë jam e bekuar që i kam, se unë kam ushqyer fëmijët e mi me gjirin. Dua çdo gjë nga trupi im, dua shumë dhe jam shumë mirënjohëse që më ka mbajtur gjallë, edhe që më ka folur gjithmonë kur unë s'kam qenë mirë me shëndet dhe unë e kam dëgjuar. Si ka ndikuar Big Brother në familjen tënde? Është ndryshe nga përputhja, ndoshta Big Brother është pak më i egër në pjesën edhe sepse ka një shikueshmëri shumë më të lartë. Big Brother është emisioni më i shikuar në historinë e televizionit shqiptar. Edhe sigurisht 2 herë në javë super support nga Babo. Babo merret me të 3 kalamajt që në orën 4 kur unë shkëputem nga familja për të bërë gati. Dhe kur unë kthehem, pastaj i gjej të ngrënë, të fjetur, ndonjëherë njëri është zgjuar çuditshëm edhe më pret mua, s'ka ardhur mami, do e presu mamin. Dhe sigurisht që të merr energji dhe vëmendjen, sepse unë jam edhe pak pasionante, okay? Pra unë nuk jam një në thonjza njëri tipik që e bën gjëra për ta bërë. Unë jam shumë pasionante dhe dua ta bëj me gjithë shpirtin tim, me gjithë pasionin tim. Dhe sigurisht më merr kohë, ndjek, e pëlqej, e kam bërë vetë, e dua shumë si format. Dhe sigurisht që merr, po kam një suport mrekullueshëm që më lejon ta bëj siç duhet. Pra ti më fokusuar, kur jam duke bërë ato, jam duke bërë atë. Si do ja shpjegoj Suzian fjalën dashuri? Dashuria është ajo që t'jep dikush që nuk përpiqet të të lëndoj, që nuk përpiqet të të ul, që nuk përpiqet të të kufizoj, apo të të mësoj se si ti je më e mirë. Kush bën këtë, nuk ka dashuri. Kush të lëndon, të bën me lot në sy, kush të thyen zemrën, nuk ka dashuri. Dashuria është mund të jetë dhe e heshtur, dhe ti kupton që përderisa nga ky njeri që kam përballë, nga çdo zgjedhje që ti bën, nuk ke vuajtur, por ama vetëm je ndier mirë, nuk e patur frikë, por ke qenë e lirë. Nuk e patur ankth, por ke fjetur e qetë, ajo është dashuria. Ta pranosh tjetrin siç është. Mos e kufizosh, mos e lëndosh, mos e vrasësh, mos i imponohesh. Ajo është dashuria. Kur ti shkon edhe je e lirë, edhe nuk ruhesh. Çfarë do të vijë, nga do të vijë, çfarë do të thotë. Është pa kushtëzimi. Kur ti je pa kushtëzuar, ajo është dashuria. Asnjë formë tjetër nuk është dashuri. Faleminderit shumë që ishe në mam. Faleminderit. E vlerësoj shumë këtë mesazh të fundit që ti është shumë e rëndësishme edhe për t'ia treguar edhe mamave dhe fëmijëve njëkohësisht, dhe formën se si mund t'ia përcjellim edhe mesazhet. Faleminderit ty edhe përshëndesim të gjitha dëgjuesit që na kanë dëgjuar, edhe shpresoj shumë që fëmijët të kemi sa më mirë, të kemi të shëndetshëm, edhe të jemi duke bërë një punë të mirë me ta. Që të kemi një të ardhme të mirë, patjetër.